E këtë epizod të parë të këtij emisioni po e filloj pikërisht në Rahovec. Nuk e kam zgjedhur rastësisht. Është qyteti ku unë kam lind, jam rrit e jam formësu si njeri. Ja po s'ka nis kryetari i Kovës, mirëmëngjes, kryetor. Mirëmëngjes. A fjeta pushuve. Apo na kallzon pak fazën përfundimtare se kur të vjen fundi e shohim rezultatin final. Së pari po, kjo pllakë e betonit është për me pas qëndrueshmëri, jetëgjatësi e pllakët. Se ti zakonisht që i bën punës të nkuën, po... A 24 orë duhet të qenë kryetor. Bujqësia është edhe perimtaria, po edhe vreshtaria. Sepse do të vizitohet ky vend këtu, kjo pjesë maja e Shkodranit, po edhe do të kenë mundësi njerëzit që të shijojnë ushqimet tradicionale, po edhe të pushojnë.